Hendbollist dhe stafi Kastriotit kanë falendëruar shikuesit për përmbytjen e disa avantajit në ndeshjen kundër Slobodës nga Tuzla, në takimin e parë të zhvilluar të shtunën brëma në palestrën Bill Clinton, ku uqit fituan 30-29 me gjithse skuadra mysafire pa tjepërsi deri në 8 gola. Por në pjesën e dytë, Feriza Jasic trënguan dhëmbët dhe me përkrahjen e zjarë të tifozëve në tribuna, në minutën e 52 rezultatin e barazuan 25-25 për herë të parë në ndeshje. Në minutën e 55, Feriza Jasic kaluan për herë të parë në epërsi 27-26 në ndeshjen e parë në garat për Kupën e Federatës Evropiane të Handbollit. Të dielën brëma, Kastrioti do të jetë mysafir i Slobodës Nikoqire në Tuzlë të Bosnjë-Hercegovinës. Pikësuari dua t'i falenderoj të gjithë ata që na kanë përkrah. Ata me të vërtetë kanë qenë lojtarë të tetë për neve, na kanë kthyn lojë. Është publika ajo që na ka kthyn lojë dhe ne kemi arritur të fitojmë ndeshje. Për fal angazhimit tonë të ekipës, tash motivi është ende alo më i madh për me kalu. E dina që mujna me bo, me kalu këtë rënd edhe shpresoj shumë që do të kthehemi nga Bosnia me fitore. Fillimi i ndeshjes së parë nuk ishte i mirë për Kastriotin. U humbën disa aksione rresht dhe mysafirët u shkëputën 11-3. Por Kastrioti u kthye gradualisht në lojë në pjesën e dytë para se të bënte përmbytjen e madhe. Po, pritshmëritë janë shumë të mëdha. Faktikisht loja e parë që kemi pasur me Slobodën, ekipin nga Bosna, kemi pasur pritshmëri shumë të mëdha, por që fatkeqësisht kemi ashtu që patëm një start të dobët dhe nuk mundëm t'ia dalim çysh në pjesën e parë të kënaqshëm publikun ton, por që fatmirësisht pjesa e dytë demantojë që ne jemi ekip shumë e fortë, jemi ekip me traditë dhe arritëm drejt suksesit dhe fitoria e parë. Por kjo nuk do të thotë që kemi përfunduar punën akoma, kemi edhe një gjysmë lojë them ashtu, edhe një hap për të bërë për të shkuar tutje, e që me shpresën edhe bindjen e plot në trajnerin, kapitenin e si gjithë të gjithë lojtarët që do të kalojmë në mënyrën sa më të mirë edhe në Bosnë edhe të vazhdojmë tutje. Denis Terzici shënoi 10 gola për Kastriotin, derisa teti kishte Lulzim Shabani, 4 kapiteni Ron Ramadani, sa kishte edhe Alessandro Santos. Saliu e Shabani presin fitore edhe në Tuzlë për të kaluar në raundin tjetër të garave evropiane. Mi posër ato mangësi tona, fillimisht kemi shiku vetën tonë se ku kemi borë gabimet më të mëlloja dhe gjatë tërë kësa jove kemi punuar në ato mangësi që të përmisojmë dhe mësë nga përsëriten më. Ndërsa për ekipin kundështor pa tjetër kemi posër analiza tjera dhe kemi shiku ato pikat e doptat të tyre, edhe pse fatkesisht nuk kemi mundur të nxjerrim ato më të mirat pasi që ne kemi posur ndoshta të them lojën më të dobët që kemi luajtur ndonjëherë së bashku, por duke marrë parasysh angazhimin, ndihmën e publikut dhe strategjinë e trajnerit, kemi arritur prapse prap drejt fitore. Po, duke u bazuar në fillimin e ndeshjes, rezultati nuk ishte në mirën tonë. Pastaj ai rikthimi edhe fitoria është alo më e ëmbël se siç kishte me qenë, pas një disa avantajë, 7 gola, ne arritëm ta fitojmë ndeshjen. Është një fitore edhe më e mirë, edhe që na jep motiv për ndeshjen ardhshme në Bosnë dillën. Fitoria e parë konsiderohet me peshë për klubin Feriza Jas, por edhe për handbollin kosovar në përgjithësi, vlerëson faqja zyrtare e Federatës së Handbollit të Kosovës. Skuadra Feriza Jasit e fitoria arriti falë për kushtimit maksimal dhe luftës sportive nga fillimi deri në fund, thuhet po ashtu në vlerësimin e ombrellës së handbollit kosovar. Shabani Saliu premtoi në angazhim që suksesi të kompletohet në Bosnjë-Hercegovinë.